Pas shumës prej 3.2 milion eurosh të bllokuara me vendim gjykate, të cilat prokuroria kërkon t'i konfiskoj, Kastriot Ismailajt i bllokohen edhe rreth 5 milion euro në llogaritë bankare. Ky vendim tashmë ka marrë formën e prerë edhe në gjykatën e apelit në kryeqytet dhe ABC News ka arritur të disponojë një kopje të tij. Në vendim, në mënyrë kronologjike janë renditur të gjitha transaksionet e kryera nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Zvicra në drejtim të kompanisë që menaxhonte Ismailaj në Shqipëri. Hetimet ndaj tij kanë nisur për akuzën e pastrimit të parave dhe mashtrimit, pasi Ismailaj brenda një periudhe shumë të shkurtër ka investuar shumë të mëdha parash në pasuri të paluajtshme, për të cilat ka dyshime se vinë në mënyrë të paligjshme. Në vendim thuhet se shoqëritë e tij, Adriatic Development Corporation Ltd dhe Debt International Advisory, vetëm gjatë periudhës 2006-2010 ka përfituar transferta në llogaritë e tyre, shifrën 10 milion dollar dhe 800 mijë euro. Këto llogari kanë vazhduar të rriten deri në dhjetor të 2012-s, kur edhe janë dhënë vendime të gjykatës për bllokimin e të gjitha llogarive bankare. Sipas hetimeve, pjesa më e madhe e këtyre parave janë dërguar nga tre kompanitë me seli në SBA dhe Zvicër. Si pasojë e këtyre transaksioneve rezulton se rreth 5 milion dollar janë kthyer përsëri në emër të personave dhe kompanive të ndryshme në vende që njihen edhe si parajsa fiskale. Ndërsa pjesa tjetër mendohet se ka mbetur në llogaritë bankare të kompanive të Ismailajt, që punonte për llogaritë të kompanisë Chase në mbledhjen e borxheve të kompanive dhe bizneseve të ndryshme. Nga informacionet paraprake rezulton se këto transferta justifikoheshin si pagesa për studime fizibiliteti në projekte minjerash, për shërbime ligjore, për shpenzime zyre, konsulenca, shpenzime udhëtimesh, pagesa, numra telefoni e të tjerë. Në vendim thuhet se drejtoria e pastrimit të parave sipas të dhënave të mësuara në rrugë operative dyshon se kompanitë që kanë transferuar parat në drejtim të Ismailajt kryenin aktivitet kriminal. Sipas vendimit të gjykatës, kompanitë në emër të Ismailajt janë përdorur si kopertur për të xhiruar parat e përfituara nga jashtë, për të ritransferuar në vende, banka dhe destinacione të ndryshme, po jashtë Shqipërisë.